Libri vion të mbetet shoqëruesi besnik i lexuesve edhe gjatë ditëve të nxehta të verës. Një interes të lartë kanë treguar edhe turistët, të cilët i drejtohen librarive shqiptare me ide të qarta lidhur me librat që zgjedhin për të lexuar. Shkrimtarët që tashmë njihen ndërkombëtarisht reflektohen edhe në zgjedhjet e tyre. Kam parë një tendencë që preferojnë autorët shqiptar, pra normalisht në anglisht sepse shqip nuk din, por që të jetë autor shqiptar, Kadareja kryesisht ka vëmendjen kryesore, siç është Gjenerali Ushtrisë së Vdekur apo Prilli i Thyer ose Pallati i Ëndrave, këto janë kryesisht tre tituj që preferohen në anglisht. Edhe La Ypi ka një interes goxha të lartë tek turistët e huaj. Pjesa tjetër pastaj preferojnë këto zhanerat të cilët janë tituj të rinj që janë të momentit. Por shtëpitë botuese janë kujdesur që edhe këtë verë të sjellin tituj të rinj nga autor premtues të letërsisë bashkohore për të gjithë lexuesit. Përgjigjen se çfarë duhet të lexoni gjatë kësaj kohe e gjeni në botimet Living. Disa tituj që unë do i sugjeroja është Pacientja e Heshtur, është thriller psikologjik shumë i fortë dhe që të mban përthyer gjatë gjithë kohës. Gjithashtu është Çifti Përsosur, romanca është ajo që është kryesisht më e preferuara, dhe kemi titujt e rinj që janë një ver italiane që janë tipik për verën. Jam e lumtur që Nëna Ime Vdi, që është gjithashtu një titull i ri shumë i fortë, sepse është biografi e yllit iCarly. Botimet Living kanë sjellë sërish të gjitha gjinit nga romani, thrilleri, misteri e të tjerë, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në gjuhë të huaj, për të përmbushur kërkesat e gjithë secilit. Por cilët zhaner preferohen më tepër nga lexuesit? Në këtë sezon lexojnë libra të lehtë, pra nuk janë voluminoz apo të kenë nevojë për përqendrim dhe fokusin total. Lexuesit janë të prirur t'i kthehen leximit të romaneve, jo më atij shkencor ose universitar. Kemi zhanerat të ndryshëm të cilët preferohen në këtë sezon, kryesisht është misteri. Duket se edhe këtë verë prirja e lexuesve shkon drejt autorëve të huaj, kryesisht të përkthyer në Shqip, duke lënë hije shkrimtarët shqiptarë.